Kur e bëni gjota për në tregull, jo të keqe. Vetëm dhe as asfalt, as gjë asish, farm absolutisht. Për ne është qëtësim shumë i malë, po kujtë do t'i flasish. Mildi kanal, abi kanal tjetër. Paguj taks, abi di taks tjetër. Gërmohet, mrapa dhe jidhët asfalti. Nuk le e shu, që është kjo punime, që janë këta firma këshu. Këta firma a i dudërsh, 2002-shin. Vetëm vjedhe, vetëm grabitje, as i gjotë tjetër. Normale nuk është, për momentit është keqë. Ka gropa, ka dhe, ka plurë.